bashkohuni me ne. Sa i përket të forcave të policisë, padyshim policia e gjatë ditës së sotme ka ndërmarrë një plan masash lidhur me mbarvajtjen e kësaj proteste, ku në fakt gjatë ditës së sotme është bërë me dije se ka pasur edhe bllokime, siç edhe jeni duke ndjekur, një pjesë e bulevardit është bllokuar që prej orës 19:30 minuta, më konkretisht bëhet fjalë për bulevardin Dëshmorët e Kombit, segmenti rrugës Myslim Shyri nga gjykata e lartë deri në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Ndërsa sa i përket lejes e cila është marrë pranë uniformave blu, bëhet me dije se është deri në orën 12 të natës, duke nisur nga ora 19:30 që është thirrur kjo protest, e deri në orën 24. Okay, Zarat, kuptoj. Ndërkohë nga ana tjetër, gjatë marshimit që janë duke ndjekur qytetarët dhe tek pjesëmarrja që Sara, e di që ka një problem për shkak të audios edhe thirrjeve, por vijo pra atë çfarë përshkrimin që po bëje lidhur me pjesëmarrjen. Nuk e di në më dëgjon Sara dhe Mushi. Po të dëgjoj thimin, sa i përket pjesëmarrjes, në fakt ajo çfarë është vënë në re në fillim në këtë ngjarje teksa është regjistruar, ka pasur të paktën në rrjetet sociale, ka pasur një ndikim shumë të madh, një indinjat shumë të madh të opinionit publik, por sa i përket pjesëmarrjes nuk është ajo e për masave të mëdha, nëse do të krahasoja këtu një ngjarje e cila indinjoi jashtë mase, është ajo e Klodian Rashës, nuk është e krahasueshme me ato proteste, e cila theksoi edhe një herë protesta të cilat kanë ngjallur indinjatën e opinionit publik, por ka një pjesëmarrje të qytetarëve, të cilat edhe siç jeni duke ndjekur në këtë momente, teksa ka nisur protestimi që nga sheshi Skënderbej në drejtim të kryeministrisë, vazhdimisht ka thirrje të ndryshme, teksa emëruesi për bashkët të mbetet drejtësia për humbjen tragjike të 42 vjeçarit Eglantin Proga. Sa i përket uniformave blu, janë po ashtu të stacionuara në disa zona, konkretisht pranë kryeministrisë, po ashtu disa prej efektive kanë ndjekur nga afër duke shoqëruar të gjithë protestuesit në anë të rrugës në mënyrë që të mos kishte incidente sa i përket qytetarëve apo drejtuesve të mjeteve, pavarësisht se ata ishin njoftuar se gjatë ditës së sotme, gjatë këtij tubimi, policia kishte ndërmarrë një sër masash, konkretisht për bllokimin e disa prej akseve lidhur me marshimin që kanë ndjekur gjatë ditës së sotme edhe protestuesit, të cilët tashmë janë duke ju afruar kryeministrisë, vendin në cilën edhe gjithashtu është thirrur për të vijuar më pas protesta, ku e theksoi edhe një herë është marrë leje deri në orën 24 të mbrëmjes së sotme, por mbetet për të parë se sa do të zgjas kjo protestë mbrëmjen e sotme, ku e theksoi edhe një herë lidhur me këtë protestë, ka qenë pikërisht motoja marshimi dhimbjes, drejtësi për Eglin, kundër krimit, kundër kriminelve, pro jetës, pro drejtësisë. Sara, do doja të pyesja, në fakt pyet pak më herët edhe ju, edhe Hortensën dhe ty, por a keni arritur të shihuani figura të partive politike? Nuk po përmend lëvizjen Shqipëria B, sepse zoti Lapaj është në krye të këtij marshimi, flas eksponent partive tradicionale, partive të vjetra, PD-s, PS-s, PL-s, ke parë, ke arritur shquash në këtë marshim? Sa i përket eksponentëve të politikës, paktën me aq sa kam arritur të shquaj, nuk kam parë asnjë prej tyre të cilët të jenë gjatë ditës së sotme në këtë marshim, edhe për të parë në vijim teksa ne do të vijojmë të marrim edhe në intervistë qytetarë të cilët janë bashkuar kësaj proteste, nëse do të ketë në mesin e tyre pikërisht eksponentë të politikës të cilët janë duke protestuar pavarësisht të reagimeve që ata kanë pasur lidhur me këtë ngjarje, e cila në fakt e theksoj për gjithë opinionin publik, ka qenë një indinjatë e madhe. Tashmë jemi afruar në pranë kryeministrisë, atje ku do të kenë edhe fjalën disa prej protestuesve gjatë ditës së sotme, dhe nuk kemi vendosur një podium në një gjë si është menduar. Edhe kjo protestë. Do ketë në një podium apo diçka tjetër apo jo? Nuk ka një podium.
Nuk është ndërtuar një podium lidhur me këtë protest, ku siç kemi ndjekur në protestat e shkuara, të cilat kanë të njëjtën natyrë, ku janë revoltat e qytetarëve mbi ngjarje të ndryshme, por do të jenë persona të cilat me megafon do kenë fjalën e tyre përballë kryeministrisë, referuar gjithnjë asaj çfarë ka ndodhur dhe më herët, mënyra se si janë organizuar edhe këto protesta të qytetarëve. Tashmë të gjithë protestuesit janë pozicionuar përballë kryeministrisë, ku do të ndjekim gjithashtu fjalën e tyre, ndërkohë ka forca të shumta të policisë, të cilat do doja t'i ofroja në këtë pamje të drejtë për drejta, ku një pjesë e tyre është krijuar një kordon policie përballë kryeministrisë, të cilat janë forcat e rendit, ndërsa në pjesën anësore të kryeministrisë gjithashtu janë edhe forcat shqiponja, ku në rast se do të ketë ndonjë incident, do të bëhet menjëherë. Nuk e besoj, nuk mund ta besoj dot Sara që mund të ketë gjithashtu mund të ketë incidente në një protestë marshim të tillë. Personalisht besoj se ti bie dakord në këtë gjë që është nga të rradhat protesta dhe marshime që askush nuk parashikon incidentet paktën. Kjo mbetet për të parë, pasi e theksoj dhe njëherë gjithnjë këtë protest mund ta krahasoj me atë çfarë ndodhi me Klodian Rashën, ku indignata e qytetarëve ka qenë shumë e madhe, ndoshta do të kemi edhe këtu një skenar ku në shenjë revolte mund të tentohet të ketë incidente, por kjo mbetet për të parë. Ndërkohë nga ana tjetër i pranishëm është edhe drejtori i policisë së Tiranës, zoti Tonin Vocaj, i cili ndodhet në krah të efektive të policisë. Siç e theksova, tashmë mbetet për të parë kur të nisin edhe fjalën e tyre personat e cilë të janë të pranishëm në protest. Këto janë edhe pamjet të drejtë për drejta tashmë të personave të qytetarëve të cilët gjatë ditës së sotme protestojnë për drejtësi, për mënyrën se si humbi jetën 42 vjeçari Eglantin Proga në Pogradec pikërisht pas ditën e 10 gushtit. Ndërkohë në këtë moment do doja të bëja edhe një panoramim të të gjithë personave, qytetarëve të cilët janë bashkuar në fakt kësaj proteste mbrëmjen e sotme, e cila e theksoj edhe një herë është thirrur në orën 19:30 minuta dhe mbetet për të parë se sa do të zgjas gjatë ditës së sotme kjo protestë. Okej, ndërkohë ndjekim pak, ndërkohë që Sara dhe Mush na sill pamje të gjithë e qytetarëve çfarë mund të shquajmë, ndjekim pak folësit, ka një problem vogël teknik, por janë gjerë.